ولم ترى عينك في مسلمين معنا تلاتن بزعنطان وتجري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، pjesa e sotme titullohet Asnjëri për jush mos ta kthej kokën pas. Pse kjo vallë? Tregova herën e kaluar se çfarë ndodhi mes popullit Sodomës dhe miqve. Ose më saktë, rreth popullit Sodomës me Lutin alayhis salam. Miqtë se vran trunin fare, zëshin në ditë, a ka popull si duhet me bëj keq apo jo? Në fund fare, Luti a.s. zbuloi se këta ishin të dërguarit e Allahut, nuk ishin njerëz, por se ishin engjëllit të cilët kishin ardhur, do ta fikësh, kishin ardhur për t'i fik llampën atit popullit. Pasi që populli ëngë një goditje të mirë nga Xhibrili a.s. që i verboi të gjithë, i ikën në përshpjet e tyre ashtu të verbuar, duke u mbajt për muri, e ke parasysh se shifshin asnjë gjë, e than, ta rregullojmë ne qefin ty, nesër. Tani, me lajket i than Lutit a.s. Afati i tyre është agimi i ditës. Agimi nuk është lindja e diellit, është sa lind sabahu. Që çojmë ne fal namazin sabahu, pra. Është duke hikë errësira, kanë filluar të dalin pak të zbardhet qielli. Akoma pa lind dielli. Pra, dënimi do vinte atyre par dita, që ata mos ta marrin premtimin e tyre. Në rregull. I thot Xhibrili a.s. Lutit dhe vajzave të tij, ju hikni në orët e vona të natës, pra largoni direkt që tashi. Sa të vinë ata që njerëzit mos ju shohin, merrni plaçkat dhe hikni. Bën ato pak gjëra që mundi Luti a.s. Dhe u nisën me njëherë. Pra mori pak furnizim që ti kishte për rrugës. I laj gjunat e shtëpisë, se shumë shpejt ka i popull do vite dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Dhe arsia pse nuk e dënuan më njëherë popullin, kush ishte? A nuk i pyeti Ibrahimi alayhis salam i fjalë, "Pati është Luti?" Tanë bin shumë mirë se kush është. Por sa ata do të shpëtojnë. Pra nuk e dhan direkt dënimin, sa erdhën në popull ti dënoishin direkt. Se në përgjithësi kush ishin profetët me i popullit dënoishin direkt. Dhe këj popullë e pritin që të largoj Lutin a.s. Dhe ishte kohë mjaftueshme, ajsa Lutit të largoj, dhe popullë akoma si ishte zgjuar, që të ktheheshin gjasot, marrin premtimin e tyre, hajtë, të rrëvëllim e qenit, sa të vinë ditë, nesër. Unë nisë Luti, bashkë me dy vajzat e ti, dhe ato i ndojë që nga pas, dhe gruja Lutit a.s. Teksa po largoheshin, teksa po largoheshin, Luti a.s. i jep një këshillë. Ju thot, vajzave të ti dhe gruas ti, çfarë do lloj gjoje të ndodhi, çfarë do lloj gjoje të dëgjoni, mos e ktheni kokën pas. Ky është titulli që unë kam zgjedhur për këtë ngjarje. Çfarë do lloj gjoje të ndodhi, mos e ktheni kokën pas. Ky është urdhri i profetit, jo vetëm urdhri i babait apo i bashkëshorit, por urdhri i profetit. Këtë gjë mos e bëni. Çe do të gjojnë gjoni napa? Në rregull ato dhe vazhdojnë rrugën natën. Vazhdoi rruga natën, më thënë nëpër ato, po themi nëpër ato shkëmbim, nëpër ato rrugët, nëpër ato rrugicat që mund të ishin atje mes atyre dhe teksa po heste Luti al-Islam pa nga larg ato si thonë, ajo drita e para agimit, jo rrezet e diellit, drita e para agimit. Po të qosh në gjezdije në fshat, arin të shofësh atë gjë. Qili sa ka fillu të zbardet në atë në fundin, në horizont. Ashtu si që vjen ikën drita, si thonë, ikën avash avash dhe mbyllë drita e fundin në horizont, ashtu dhe qel dita në horizont. Ishte momenti dënimit. Në ato moment, si për popullit të Sodomës, qili skuqet. Diçka e frikshme po vinte, pra popull të frikshëm. Allahu lëshoi një shi. Por jo si shirat e tjerë. Ai ishte një shi ndryshe. Ishte një shi meteorësh.
Meteor, jo të mëdhenj, të vegjel. Por gjë më çuditshme ishte se çdo meteor kishte një emër të shkruar. Për secilin banor të popullit ishte i adresuar, ky meteor do të godasi filanin. Ai meteor ndiqte rrugën me i ra filanin në kokë. Jo tjetër kujt. Subhanallah. Edhe këto meteor ishin si balta e pjekur. Dhe disa thonë që kanë ardhur në fjalë janë gurë, zjarri nga xhehenemi, Allahu më stan. Po ne po i themi ishin se ishin meteor. Vazhdoi gjithçka siç ishte planifikuar për Allahut. Me lajket akoma s'kishin filluar punën e tyre. Ose ata me lajket e kishin filluar, Gjibrili kishte diçka edhe më të rëndësishme për të kryer. Imagjinoni njerëzit si hikshin, si të hutuar, si të çohen shumë i fjalë, se meteorët vinë si pluma, të shpojnë jo fletën, po çatin, shpinë, nuk pyet se pasi gjë. Fillon njerëzit ikën si të hutuar, si të dehur, u përplasin opshu si. Qa nëllë? Subhanallah. Po, meteorit askush nuk i shpeton të do. E kapë të meteorit, pau, në kokë se cilin. Nuk vdiste, jo. Njëllë të ashtu qërykë. Pritë se do shqe është ndënim edhe më të masë se kaqë. Tjetëri mundon të të më qifte, meteorit nga mrapa. Paf, në kokë, në lullet balit. Në shenjë. Se janë në nërrat e zotë gjithësisë. Populli i ligë mori dënimin e keqë, të rëndë të ashpër. Ndërko, shkon Gjibrili alejhi selam. Urdo? Po. Ndërko, Gjibrili alejhi selam shkon si për qytetit. Atë krahun e ti, Haris e fut në qytet. Imagjino sa ka qenë ëngjëlli Gjibril, është nga ëngjët më madhështor. Krahun e tij e fut në qytetin, e fut mrena. I keni parasysh kur keni qytet vogël si që e fut dorën në rrugë, vua pengren e ngriti komplet qytetin në ajër me gjithë rrënj. Në rrënj qytetit dhe ishte me fjalë ku ta diu me fjalë. Ima një qytet i madh të ngrihet në ajër dhe e fluturoi në ajër. Ka fluturuar aq shumë në ajër sa që tregojnë historianët, subhanallahu, banorët e qiellit kanë dëgjuar zërat e gjelave dhe të lehurat e qenve. Ush. E keni ai moment aty, qent atje në qiell lart. Pastaj siç ka qenë kështu, nuk ka zbrit më në tokë pra siç ishte, jo. E kishte ngrit Gjibril alayhiselam, e ktheu përmbys dhe e ka zhytë në të njëtin dhe blau. Nuk ra, kështë të bje, kjo, fup. Jo, unë rrit, u zhytë në tokë, me fuqi. Nga goditja e fort, aty u bëj një krater i frikë shumë fare. Nga ana tjetër, zhurma meteorëve, të bërtiturat e njerëzve, s'ka marrë akoma atje, po du t'i kap pak paralelisht. Lutja alayhiselam, me dy vajzat e ti dhe me gruën e ti nga mrapa, duke hec. Urdhri kush ishte? Ose këtheni kokën mrapa, që të lojgjët dëgjoni? Dëgjoni këta të lëriturat e njerëzve, të qarat, të ato kërcite, tau, brau, piu. Imaginë që qazhur ma shumë kënë kiru me të orët në ato momente. Dhe pasaj momenti final, ku buf, u shkoput një kjale e fluturoja dë ven nga toka, Gjibril alayhiselam. Luti ishte profet, ishte urdhër hynor për Zotin, mos e ktheni kokën. Vajzat e tij ishin besimtare. I dëgjonin ato zhurmat. Imagjinoni ju tash veten e juaj. Të themun tash çfarë do lloj gjëje ndodhi aty mrapa, ju mos e ktheni kokën atje. Ju gjithë keni më shku atje më pa. Po kishte moment delikat. Luti al-Islam i tha mos e ktheni kokën mrapa. Nuk e kthin. Edhe pse ishin ato zhurmë që e keni den sa kurioz që të bëjnë minimalisht, sa kurioz që bësh çapo nov me Allah. Në moment që dëgjoi ato zhurmat e mëdhaja, gruaja e Lutit alayhis salam, tha: "O populli im i shkret, ktheu kokën me pa çka ka ndodhur." Ndërkohë që një meteor, që ishte nisë me vones, po vinte drejt saj. Pa! Lulet ballit.
grus Lutit a.s. Rëfenjat dhe Israeliatet tregojnë se ajo në ato moment u shndërrua me njëherë në një statuj për kripe. Ajo, edhe pse shkojmë as Lutit a.s., mendja e saj, zemra e saj, besimi i saj, morali i saj ishte me popullin, jo me Lutin. Ajo ishte që e trahtoi Lutin a.s. duke shku duke i lajmëruar njerëzit se kanë ardhur miq ke shtëpia Lutit a.s. Dhe Allahu subhanahu wa taala i sprovoi që vetëm besim drejtët mund të shpëtojnë. Prandaj i vuri këtë sprovë që çfarë do lloj gjoje mos e ktheni kokën mbrapa, se ajo do e kthente kokën mbrapa. E nxori kokën e saj në fund fare dhe Allahu e goditi mund kokë në fund fare. Tani, kalova këtë gjitha, nuhu, mashallah. Ajo zonë ku u dëzhënu dhe u ndëshku popullë i Sodomës, u zhytë në përta. Ati u po thamë një krater i madhë, po themi ndryshë një grope madhe. Po nuk është një grope nga këtu deri në Durrës. E jo, është gropa nga këtu e deri në Francë. Është e madhe. Ajo zonë ku mendojt që ka qenë dhe, që mendojt se ka qenë edhe, ej, Habibi, popullë i Sodomës është pjesa më ullët e tokës, a i dini që ullësirë është ajo? Ajo është nivelli detit, kësi nivelli detit konsiderohet nivelli zero, pra është 0 meter lartësi. Pasaj, ne këtu në përshëmë Tiranë mund të jemi 70 meter, 80 meter lartësi nga deti. Kështë e nejemi kash, a dini sa është atje? Lartësia? Minus 400 meter. është 400 meter si zonë në nivelin e ditë. është grope madhe. Pra në e përë themë, subhanallah. Dhe dini diçka akoma dhe më interesante? Unë ju më largë para një ave moravesh. Atje, ata që kanë qenë dhe e kanë parë, është një vargë malë dhe është një malë sikur e kanë prerë me thikë. Ose më saj sikur dikush ka fut dorën këshu dhe e ka rëshkit komplet atë. është formë këshu e preme kështu. Duke ta mam si që Gjibrili me thonë, se nuk e kemi të sigur, se pikrisht aty e ka fut krahun e ti, e ka kap me gjithë copë mali, është ngritë gjithë shka në ajer. Subhanallah. Dhe sot e kse dita i vendi aty është vendi i mavkuar. Dhe ka e zonë, a e dini që a gjendet? A dini kush gjendet? Aty deti, një deti fliqë, deti vdekur. Kështu që deti vdekur? A dini pse që deti vdekur? Ka shumë kripë. Ka shumë kripë. Dhe nga kripsia e madhe, si thashë në statuj për kripë ishte bërë, ja? Mani me të. Nga kripsia e madhe, në atë deti, nuk ka gjallësa. Ti, është i vetëmi deti që njëri nuk mbytet dot. Me dashë më mbyti, nuk mbytet dot. Atje po të rishë kështu si ullur, ri ullur si për ujtit. Mi fjallë, mund zhytë është dhe i këtu, po, mi fjallë, rri, pjesa e sipër me trupit rri në ajo shu, nuk zhytë është dotë. Në që ose dënë me bënë në të zhytë aty, nuk e bënë dotë. E? Ja, nuk është shumë, bërë, nuk është si balë. E? Bënë notë, përse pëtëri shumë gjatë aty të digjit lëkura nga krepsia e madhe. Blu. Rini sa më larkë ati të vendit. Aty me ndohet se me kalimin e kos, një që nga i kratej mas që u bë, shirat që binin, unë blodhen dhe formuar një liqen, që më mbrapa do të bëhet detë sepse kishte kripsi shumë të madhe. Dhe kjo përshka kësa i vend, nuk ishte vend i rehatshëm, përse ishte vend i mallkuar. Disa përmledhje të disa mësimeve dhe dobive dhe inshallah taala, vazhdim në mësimet e tjera. Ka i diçka. Pse e solli në agim dënimin Allahu subhanahu wa taala? Sepse agimi ishte shpëtimi për besimtarët dhe fundi për jo besimtarët, ë? I dhujtaria konsiderohet errësirë. Ë? Konsiderohet errësirë dhe errësira të çon në zjarrin, në errësirën e zjarrit gjenin. Prandaj gjithmonë mas errësirës vjen agimi, vjen drita. Fundit gjithmonë do të jetë mirë për besimtarët. Vetëm duhet bëjnë durim besimtarët e drejtë në Allah subhanahu wa taala.
E pa çfarë ndëshkimi që kishin ata si popull? Ky është ndëshkimi më i rëndë dhe më i pashembull që ka bënë ndonjëherë Zoti gjithësisë me një popull. Sepse veprat e tyre ishin më të pashembulla dhe më të ndyta që ka bënë ndonjëherë në një popull. Allahu siç kishin punët e këqija, ja solli ndëshkimin e ashpër. Siç e kishin punën që se ka bëu kusht tjetër përveç tyre, ja solli ndëshkimin, siç nuk ja ka dhënë askujt tjetër përveç tyre. Subhanallah. Në rregull. Kini parasysh diçka. Në një urdhë e Allahut mund të jetë i vështirë për të zbatuar, por të shpëton. E keni dhënë sa vështirë ka qenë edhe për vajzat e Lutit që mos ta ktheshin kokën mbrapa, ama shpëtuan. Shpëtuan kur e ndoqën urdhën e Allahut, edhe pse ishte i vështirë për të mbajtur. Në rregull. Allahu i shpërblet. Ja qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum.